Unia ma tu rusi kašve, taš do utrego, di sa fakte prarion pola. Ariu polar është një ari i madh që e don të ftohtin. Ai jeton në Arktik. Dhe në vende të tjera të botës janë të mbyllur në kohë zorike. Ngjyra e tyre është e bardhë. Ato veshojnë rreth 500 kg. Ata janë të larë 2 metra diçka. Ushqim të preferuar e kanë fukë. Aktivitet të preferuar e kanë noti. Këtu mbaruam me faktet për Ariun Polar.